Organizata jon, në bashkëpunim edhe me organizatat e tjera, partnere të platformës Bëhëzërim, deri më tani i ka mbi 1300 raste të cilat i ka dokumentuar. Dokumentim në kupton një lloj pyetësori, cili ka 86 pyetje, dhe që i mbledh të gjitha të dhëna, do të thotë që prej fillimit se si ka ndodhur krimi, kush e ka bërë krimin, do të thotë janë ato fotografitë me uniforma të ndryshme, qoftë policisë, ushtrisë ose paramilitarëve, për shkak të traumës shumica të mbijetuarve, do të thotë kanë thoni kanë kry krimet paramilitarët. Për shkak se ka qenë krimi shumë jo njerëzor, edhe do të thotë sfida dhe trauma që kanë mbet, i ka bërë të mendojnë se kanë qenë paramilitar. Por kur i ofrohen ato fotografit me uniformat të ndryshme, del që ka qenë edhe policia, del që ka qenë edhe ushtria serbe, kështu që do të thotë ka qenë një krim organizum. Do të thotë kjo është një pyetësor në platformën e dokumentimit. Pastaj kemi edhe mbi 2000 të mbjetuar që kanë aplikuar për njëjtë statusit, pra në Komisionin Qeveritar, dhe rreth 1600 prej tyre e kanë marrë statusin, do të thotë ju njihet statusi ligjërisht si të mbjetuar të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë, dhe gëzojnë një lloj pensioni minimal që është prej 230 euro, që nuk është shumë, megjithatë në aspektin emocional ju ka ndikuar shumë sepse kanë filluar të ndjehen si të pranuar dhe si të barabartë në shoqëri krahas edhe me kategoritë të tjera të cilat i përfshin ligji.